Në këtë vit arsimor, 2018-2019, Gjimnazi Petronini Luarasi feston 60 vjetorin. Kanë pasur disa aktivitete, pra, në të gjithë këtë vit arsimor, duhet thënë, edhe në kuadër të gjithë nismave që ishin, por ditën e enjte erdhi dekorimi i këti edhe urdhri i dhënë në këti gjimnazi nga Presidenti i Republikës. Në ceremonisë si gjithmonë, bëhen plane, ka një skenar, po dalin edhe gjëra të papritura edhe që ecin me shpejtësi dhe kjo letër që ka ardhur nga fëmijët që jetojnë në Itali, nga shkolla Porta, nga Greqia apo në Itali? Shkolla, në kjo është në Greqi. A kjo është në Greqi? Shkolla Porta. A, Porta e lidha emrin e lidha me Greqin Porta. A kush do ta lexojë nga vetë? Lexosh ti drejtoresha më mirë? Letrën që kanë sjell fëmijët? Do mbushë çik syzet, do mendoj. Të nderuar nxënës, të nderuar mësues të gjimnazit Petronini Luarasi në Tiranë. Me shumë dashuri dhe gëzim, ju shprehim falënderimet tona të ngrohta për iniciativën tuaj në dhurimin e shkollës sonë Shtëpia Shqiptare Porta të abetareve të gjuhës shqipe. Në sajin tuaj, gjuha shqipe do të vazhdojë të mësohet edhe në vitin e ardhshëm, sepse me dhuratën tuaj siguruam librat e vitit që vjen. Nisma që keni marrë, një abetare për diasporën, ju nderon ju, ju vazhdoni të ecni me hapat e patriotëve tanë të mëdhenj që dhanë jetën për këto shkronja. Një nga këta ishte dhe patrioti i shquar Petronini Luarasi, emrin e të cilit mban shkolla juaj. Nga ana jonë, ju urojmë 60 vjetorin e krijimit të shkollës. Ne si nxënës dhe fëmijë me banim jashtë atdheut, ju japim fjalën të vazhdojmë të mësojmë gjuhën e mëmëdheut tonë dhe të nderojmë atë të flasim e shkruajmë me shkronjat e alfabetit më të bukur në botë. Jeni miq tanë më të mëdhenj, me shumë dashuri, nxënësit e Shtëpia Shqiptare Porta. Sa bukur kur vjen një urim nga vetë fëmijët. Është vërtet dhe sidomos për fëmijët që sot të rriten në jashtë atdheut, unë edhe personalisht e ndjej shumë që prindrit shkojnë për të mira materiale të sigurojnë fëmijëve dhe këta fëmijë hyjnë në shkollat e këtyre vendeve, mësojnë atë gjuhën dhe gjuha shqipe, dashje pa dashje, sikur i pengon dhe mbetet pak në plan të dytë ose gjuha që përdoret brenda shtëpisë. Dhe unë i falenderoj shumë, sidomos dhe mësuesit vullnetar që janë në këtë shkolla që mësojnë fëmijët. Po, këta ish Petroninsat janë bërë pjesë të këtyre nismave? Po, vetëm krenohen Petronini. Këta i kemi shumë me dashuri që na vinë në shkollë dhe tek ajo lista e nismave, për shembull, një nga nismat është leksioni i hapur. Kanë ardhur ish Petroninca, profesor për parim Kabo, ka bërë leksion të hapur me nxënësit e shkollës, ka ardhur ish mësuesja e frëngjishës Merita Sauku, e cila dhe ajo ka dhënë një goxha mesazh të fortë ditën që ka ardhur mes nxënësve, duke thënë Merita Sauku është duke bërë studim për një prej arbëreshve të cilët pak është i njohur, por është shumë i madh sepse ka mbrojtur gjuhën shqipe, është 200 vjetori i lindjes tij këtë vit. Antonio Santori, dhe u thanë nxënësve pasi na fali dhe veprën e saj që ka bërë, e mira, për kthim i veprës së arbëreshit, u thanë nxënësve, çdo darkë, lexoni pak nga gjuha arbëri për të sjellë një arbëresh në shtëpi. Shumë e bukur. Erisa, tani kontaktet i ruan me ish Petronica, ke shoqëri që ka vazhdon dhe trashëgohet që nga kohë e gjimnazit? Absolutisht, do më thonë, ka disa që janë larguar, që ruajmë kontaktet në Itali, disa që janë këtu, por rjeti vazhdon, edhe kudo që shkojmë, mundohemi të rikontaktohemi. E veçanta e Petroninit është se çdo gjë që është bërë në atë shkollë, çdo gjë inovatore është bërë me shumë dashuri. Domethënë gjithmonë Petroninse e ndjenin si detyrim për të sjellë një gjë të re, për të qenë gjithmonë avangard, qoftë në modë, qoftë në spektakle, në konkurse. Domethënë çdo gjë merrej me olimpiada, shumë, në olimpiada dhe domethënë sa në një moment un kudo që shkoja, pasi kisha mbaruar Petroninin, shkova në Fakultetin e Drejtësisë. Dhe kudo që shkoja, dhe unë jam nga Petronini, dhe është një krenari që ti e ke, do më thëmë, pavarësisht çdo lloj dekorimi që është padyshim një vlerësim për gjimnazin, ne bollë që kishim emrin e patriotit ton, Petronin Luarasi, për ne ishte... A shërbend edhe një si një pasaport, në momentin që thoshe... Absolutisht, dhe veçanta Petronin është që është mbajtur gjithmonë për aktivitete, dhe për risi të jashtëzakonshme, ka prodhuar shumë talente dhe mundoheshim që nëpërmjet aktiviteteve prodhonim
talente për këngë, për aktrim, për talent show Petronini në skenë, që ka qenë një nga evenimentet traditë të Petronini për të vënë në skenë. Vazhdojnë talente, këto apo tani i dëgjojnë këto. Vazhdojnë tradita. Bëhet shefi, bëhet shefi. Ne familjarisht jemi në Petronin, që ta dish ti Bjeta. Do me thëmë, baba im, mamaja ime, gjaja, komplet, motra ime. Mund të përmëndim pak edhe gjajën, gjaja, zoti Sokol Gjit, Gjo ka ardhur dhe ka thënë drejtore, çfarë ju keni në plan të bëni për 60 vjetor, se unë kam dërmend të dua të kontriboj. Dhe i them, shkrimin emrin e shkollës aty lart, ta ndryshojmë se jemi akoma me banner, dhe ai këto ditë është i saluar, shkrimi, shkronja, Gimnazi Petronini Luarasi, që ka dalë vërtet shumë e bukur. Këta janë patriotët e vërtet, që kontribojnë për emrin, dhe edhe për krenarin e qenurit Petronini. Do me thëmë, ne familjarisht edhe fisi ka qënë tek Petronini Luarasi. Motra ime ka qënë presidente senatit, dhe pas taj shkova unë. Na e prishin qikë quni gjajës me gotë në gjajës. Ju edhe i trafshë gogë një këto postet. Po, gjenë. Dhe me zyshën kur unë bëja aktivitete, dhe zysha ishte mjepte fizik, dhe unë merja leje, që zysh duhet ikim këtu, duhet ikim atje, se kemi këta aktivitet. Në unë që doja ti mësoja shkencën e fizikës. Unë me shumë dashuri, po nuk është se kam shkëlqyer, po gjithse si kam qenë shumë korrekte. Dhe supporti, dhe me thënë, kimia që ishte midis mësuzve dhe nxënësve për t'i stimuluar ka qenë goxha. Edhe debatet, mbaj mend, me Zysh Kostandinën, që ka qenë drejtoresh, mbaj mend ne filluam të bënim ekskursionet në Sarandë në atë periudhë. Ja, si fiks kjo periudhë për mjëte, filluam ekskursionet. Mbaj mend matura 2004, unë do menduam të shkonim gjithë dhe të merrnim një ditë leje. Mbaj mend debatin me Zysh Kostandinën, që thoshte mësimi është i shenjtë, si mund të marrësh gjithë maturantët dhe të miqosh në Sarandë dhe një ditë ma bësh pushim komplet. Ka qenë Majlinda Keta, Zysha, ka qenë drejtoresh arsimin në atë periudhë dhe u detyrua morën dhe leje të Zysh Majlinda që t'iknim dhe i quanim si revolucion që morëm leje për një ditë. Kanë qenë momente që vërtet njerëzit ndërtonin karakteret edhe personalitetit e tyre dhe qofse shetë gjdo Petronins e ke në shumë fusha. Dhe në qofë se i thua që ke një SMS nga Zysh Teuta apo nga Zyshat e tjera të gjithdo, kemi një aktivitet, a mund të vish, edhe kur kam qenë zëvëndës ministre integrimin në bajmënd që Zysha më ka ftuar, gjithmonë është gatishmëria për të kontribuar, për të vazhduar për atë shkollë, sepse e shiknim si tonën, do me thënë ajo nuk ishte dhe... E shini dhe shikoni, dhe tani. Ajo është e jona dhe ne duhet të ambrojmë, duhet të akurojmë dhe duhet të jemi aty në avangard për të konkuruar edhe për të qënë gjithmonë njishat. A ty tani të puna e njishave e flasim. E flasim. Ne nuk e diskutojmë të pare. Se duhet të respektoj pozicionin që kam. Neve kemi qënë dhe jemi në pache me veta, nuk kemi në lojë probleme. Nuk e vinim diskutim të që. Gjo, ku li nevoja për ta thënë, njisha do thotë që keni të... Ne ndjejmë që jemi të paret, përvërsisht se disa nuk e pranojnë. Një provokim shumë të thjesht mund ju bëjmë, mjaftë të shikojmë ato renditjen që bënë Ministri Arsimit të gjimnazëve. Po, do të thoshja. Kur kam filluar në drejtim, ka qenë matura 2014, kemi qenë të 5-tët në Shqipëri, dhe kemi marë certifikata Ministri Arsimit, nërsa këtë vit, matura 2018, jemi të 2-tët në Shqipëri. Kush janë të parët? I parë është Sami Frashri, i dyti është Petronini. Si renditje, aty janë. Ti atë të ndje kokën, kur thoshte Erisa, përshunë që shkojnë në fakultetë, dhe thoshte se jam nga Petronini. Kam dhe unë një histori t'il, ishë në ditët e parat të prezentimit në fakultetë, dhe në pysni se në qëfar gjimnazi keni baruar, dhe mbaj men, në momentin që unë them kam baruar në Petronin, reagon profesori dhe thot, bukur, kemi një Petronise mes nesh. Dhe jam sigur që gjithë Petronin, se thot me krenari që kam baruar në Petronin, jam shumë e sigur. Dhe vazhdojnë edhe në brezin tuaj, kjo gjë. Po, po, normal. Ndjet pak kjo konkurenca, kështu kjo lufta e gjimnazës. Nuk e dija, vazhdojnë akuma tradita e mjellit edhe... Mes shumë në brezin matura. Mështë një afer, në majë më buket? Në majë e kemi bërë në. Shpërthejni me... Bje kilja mjellë. Brezi para me e ka filluar, majë mën brezi ajollës edhe motës time kam filluar këtë qmëndurine. Beza dhe të shkojnë të shkollat e tjera, se dikur vinin nga Samiu, për shumë gjunin me vezë. Pasaj në i kopionë. Po kjo ka rënd, tani bëjmë vetën për vete, atë dhe liqeni, kamela vazhë. E pra, po këto tradita në standajnë e Petronini, këto mjellën ato vezë. Nuk shquemi për këshu
Ju si keni? Vandalizm është. Ju keni me lule, me karafila, me donda vila. Brunda, me këngë, me valle, me sport, ja, që gjërë është. Edhe aktivitetet që kam pasion prapo, dhe më sepse takoshin gjimnazet me njëri tjetrin, festival të atrit. Edhe tani kemi Tirana Art Fest, që ka vite që po bëhet, dhe që takohin gjimnazet dhe bëngarat. Dhe ne prapë jemi në vëndet e para, me kupa, jemi në kërcim, në hip hop, në kërë. Në karën o ti bjeda, nuk kemi që të bëhet. Dite dhe të këpër vjen dhe përfajsonë dhe tua me krenari. Po, absolutisht, po dhe ma dje, unë jam rikëthyër edhe në postin që kam së fundu, jam rikëthyër në Petroninin që kemi zhvilluar aktivitete të unifikuarat së bashku me nëzënës tipik dhe me nëzënës ose atlet me persona me aftësit kufizuar intelektuale, që kemi zhvilluar një aktivitet në Petronin, edhe përshikoj mundësin që ti rikëthejmi sa më shpesh këtyre lë aktiviteteve dhe sigurisht të promovojmë dhe të mbajmë gjallë të tjerët. Kam një pyetje. Cila ka qenë lënda jote e preferuar? Po, vështirë të them, këto me prirje sociale kam qenë, si tu është, këto shkencët eksakte më një dhe një. Pa, bashkohen. Ta hanin shpirtin. Nuk më pështjelonin, kurse këto me artë, me letërsi, me të tërejsh gjakut, të tërejsh. Sa ke pas mesatarën? A, s'di të them. Këtë pikca, ku e dion, 7 pikca. Po, ato provimet i kujtojnë, pasaj provimet e maturës? Provimet i kujtojnë këshu me djerës tëftota, do më thënë, unë s'parem tip që djerësis, po ishte se tu është, besoj që më tepër se sa meraku i notës, ka qënë institucionin që ti imponohaj përsa e përket faktit që ti duhet studioj dhe duhet të mire një edukim shumë të mirë. Dhe ti që kur futeshe në një shkollë si Petronini e kishe, që kur futeshe dheri sa dilje, pavarësi se mund t'ishe qapkën, mund t'lije ormësimi, mund t'bëje gjëra që gjithë kush i moshës i bën, i eksperimenton dhe i provon, por si institucion, kur ti futesh ti e ndjen që ka diçka që ti imponohaj dhe është me madhës e ty dhe je në daqë i detyruar, po në daqë edhe i knaqër që ta përstasësh dhe të tjesh pjesë e sistemet. Pra ishte një knajsi, gjithë mënyra se si jemi edukuar, se si jemi mbrujtur, gatuar dhe pjekur, është një proces që... Ka dal një kekishishëm. Po ka dal një gjellë e mregulluashme. E mregulluashme. Të gjithë tonë që gjimnazi është periuda më e bukur e jetës. Se dhe tanim bas shumë vitesh mund ta konfirmoj me bindje, po... Dhe çështja është si e jeton atë periudhë, do të thonë, do bësh një jetë pasive, shkollë, shtëpi, fshi shkollë, apo do kesh mundësi dhe të aktivizohesh, edhe të gjesh vetveten, se periudha e gjimnazit. Do bësh atë pasive, po si e Petronin. Si e Petronin. Skelën gjurmë. Dhe gjithë sfida ishte që ajo periudhë, pak të stili edhe amerikanë, në periudhën e 8 vjeçares apo gjimnazit, është periudha ku ti eksploron, sepse ti nuk e di çfarë do nga vetja. Munduash politikë, munduash artë, munduash letërsi, dhe ke mundësi në, do më dhe në pak të në Petronin nga aktivitetet e shumë, ta kishe edhe për poezi, kishe për olimpiadë, do më dhe në gjitha aktivitetet që nëzënësi edhe eksploron të vete në shumë. Për shumë, unë Petronin gjithmonë kanë qënë backstage dhe nuk e disi përfundova në skenë. Ha, me motër. Pra nda ke përfundu në skenë. Këshën shumë mirë, këshën më mirë në backstage. Gjithmonë kanë qënë organizim. Dhe gjithmonë, do me thënë, duke qënë edhe presiden Sena, gjithmonë isha, do me thënë, në organizimin aktivin Petronin në skenë, gjithmonë mbrapa kisha Albanin për para, apo gocat edhe qunat e tjerë për para në aktivitet. 2-3 cm të ndajnë nga backstage. Njëtë një hapë dhe dole. Dhe gjithë kohës, do me thënë, e kisha shumë qef backstage, në sensin që është edhe më lirshme, por edhe e kisha ndjesha shumë mirë. Nuk e di si erdi jeta dhe unë përfundova në skenë, në sensit ndoshta nga aktive. Ndoshta. Dhe gjithmonë zyshat e mija, kur unë aktivizohesha edhe bashkë me gjithë grupi vite, njerë gjithë shokët e mi thoshin, të lutem thuaj që jemi me senatin edhe jemi në aktivitet, marim që klejet e zyshat. Korupcioni. Por që dëmërën kanë supportuar jashtë zakoni shumë. Sa ka pas Erisa Gjizo mesatare. A, ka që me djeta. Të lutëm shumë. Të lutëm shumë. Zysha. Ja, regjistin dhe të plasë. Dhe të gjithë qëlimi, do me thënë që ofëse unë arijat me realeje në shpi për të ndënjur pak më shumë në shkollë ose në aktivitete, regulli shpistime ishte që tisha me djeta. Në që ofëse që doja tek mësime, do të thotë që hapa mbrapa, duhet vish shpi dhe nuk kam aktivitete. Por të preferuar e ku kisha si lëndë? Unë tek e
tek shoqërorët, pavarësisht se tek ekzaktet, më thënë, atë po diskutoni me zyrë, kemi pas profesor Ismetin matematikë, dhe mua nuk më zë, a ishte shumë i rrept, jash zakonisht korekt, dhe kur unë kisha aktivitetet, unë gjithmonë isha në tabelë. Ndryshe nga zyshat e tjerë, zysh Teuta që ishte qikë më fleksibël matematika. Kurse me zysh Lilianën, historisë, pa dyshim që ka qënë shumë, zysh Beta është preferuar a ime e geografisë. Zysh Sandra ka qënë zysha e biologjisë, kujdestare. Pra ka qënë njerës që... Matematika ishte të merri, do me dhënë. Ka përshtypje shumica, do me dhënë, unë nuk flija gjumë, unë... Në periudën e fakultetit më dilte akoma gjumi si kur kisha provi matematike ditë të tjetë. Ka zikleti. Por, exakte, do më thëmë, po matematika kërësisht edhe gjithmonë të shoqëroret, gjithmonë të shoqëroret. Por, mendoj që ne që jemi këtu sot, ndikim të jashtëzakonshëm kam pas ky gjimnaz për karakteret, vetbesimin edhe personalitetin që ne kemi. Që kemi ndërtuar sot. Ka qënë si shport, Petronini, shport shumë të mira, që në mos në njërën tjetërën, nuk mundet të lije pa marë. A i që merte më shumë, ishte me fatë. Dhe ata që kanë marë më shumë, unë i pata një pjesë të mjërë nga këta më fatë. Në studio, nuk kemi të zbëjmë, në ambytëm Petronin, sa sot dhe abëm alase, i patëm 60 vjetorin, falimderi drejtoresha, Erisa, Ada, dhe Lam, që ishit sot në mua në studio, ju presë, që do ditë, në orën 5.